Po në qoftë se çdo gjë që do të ndodh ka ndodhur. Çdo gjë që do të ekzistoj në të ardhmen ka ekzistuar. Po në qoftë se çdo gjë është një rreth që shkon rreth e rrotull dhe rrethi ka qenë i plotësuar me miliarda vjet përpara se ne të vim në këtë botë. Pra ne kemi ardhur, ne kemi qenë, ne kemi lindë, ne kemi vdek, e do të vdesim dhe kemi vdek. Ajo që do të ndodh në të ardhmen ka ndodhur, po ne shkojmë rreth e rrotull në për të njëjtën gjë her mas here. Kështu thonë ca mendje sot në përbot, thonë sot, për e kanë thonë jetë e mot. Ne nuk e besojmë, por ne kemi besu, janë qona kontradiktore ne. Sa herë kemi gjune që kur kemi ardhë me në tona, që kur kemi fillu të ecim në këtë jetë ku ne jetojmë, që çdo gjë është e shkruajtme, që çdo gjë është e përcaktuar, që çdo gjë që do të ndodh dihet si do të ndodh sa shkruajt. Në qoftë se është kështu, në qoftë se është shkruajt, edhe dihet se çfarë do të ndodh, do të thotë që ajo ka ndodhur edhe në qoftë se ka ndodhur vetëm në imagjinatën e Perëndis të Zotit, se Zoti në qoftë se e ka shkruajt, për shembull, për ata që besojnë në Perëndi, që kjo do të ndodhë, çdo gjë që ndodh me ty, do thotë që në mendjen e Perëndis të paktën, në qoftë se ne nuk jemi në gjendje ta kuptojmë e perceptojmë ndryshe, në mendjen e Perëndis ka ndodhur. Pra ka ndodhur qoftë edhe në imagjinat, në imagjinatën e gjithë të përshtetshmit, gjithë të njohshmit, të përhershmit pra të Perëndis. Pra në qoftë po, në qoftë se çdo gjë që ka ndodhur e do të ndodhë, pra në qoftë se çdo gjë që do të ndodhë ka ndodhur, kjo është plotësisht e mundshme. Ne e kemi thonë gjithmonë, po e kemi kuptuar në një formë të ndryshme dhe e kemi pranuar. Sa kohë që kemi thonë është shkruajt nga Perëndia. Por shumë për nesh e shohim me si thonë, interes zbavitës kur ne përmendin të tjerët në për filmet ndryshme, se çdo për shembull tim në të ardhmen ose në të shkurën. Pra çdo gjë është ekziston. Çdo gjë që është pra ekziston. Edhe mund të ketë ekzistuar. Ne e kemi pranuar dhe ne e kemi dëgjuar dhe nuk është diçka që lindi sot, po thuhet sot në forma të reja, në forma të ndryshme. Është thonë gjithmonë. E kemi pranuar gjithmonë që kur kemi ardhur në mend tona që çdo gjë është shkruajt. Po që sa shkruajt është ditë nga dikush. Po që sa dihet nga dikush ka ndodhur. Edhe në qoftë se ka ndodhur në imagjinat dhe përsëritet ashtu. Pra çdo gjë mund të ketë ndodhur. Atëherë është e kotë. Ne vetëm plotësojmë jo thjesht profecitë e çfarë do të ndodhë me çdo veprim që bëjmë ne, por ne thjesht e bëjmë të mund me atë që jemi përcaktuar me po dhe s'mund ta bëjmë ndryshe. Sami Gjoka ju përshëndet.